shkruan Poli Hoxha në një shkrim të përpara pak kohëve. Situatën dhe ciklin e aksionit të Sali Berishës dhe ndjekësve të tij, që nga dita kur SBA e shpalli non grata, dhe Lulzim Basha e përjashtoi nga grupi parlamentar i PD-s, e përshkruaja kështu. Ana e tragjike e Sali Berishës është se lëvizja e tij ka mbetur në rreth rrotullim. Kujtoni atë eksperimentin me miun e futur në një sferë bosh prej qelçi. Fillimisht rreth rrotullohet me energji të papar brenda vakumit dhe refuzon që ta kuptoj se nuk ka asnjë rrugdalje. Pastaj, kur i rreshtin energji dhe kupton se nuk ka dalje, bëhet qesharak. Fillimisht tenton për ta çarë sferën me dhëm, pastaj nga fundi, përpara se të plandoset, nis dhe e troket me putra në mënyrë të dëshpëruar. Duket se plandosjes dhe trokitjes së dëshpëruar i ka ardhur koha. Sali Berisha, foltoria dhe rithemelimi i tij, po tërhiqen zvarr nga synimi, plani dhe frika e Berishës që ditën që nisi gjithë këtë revolucion. Situata e sa vjen dhe bëhet më mortore. Në datën 6 dhjetor është trokitja e fundit tek dera e fundit, Europa, ku ende ka ca shpresa në ajër. Kauzat e tij janë katandisur në betejë me urtak imagjinar të Edi Ramës si Lulzim Basha, Lukashenko, vëllezërit serb Karić, kurse për oligarkët që kanë bashkë me kryeministrin, heshtet me epizëm. Vetë Berisha e ka humbur edhe atë karizëm që e ka shoqëruar gjatë këtyre 32 viteve, duke sikur hallin e ka edhe më të madh se sa ja dim. Po bën lëvizje të çorientuara, të cilat po abisin dhe distancojnë dita ditës aleatët dhe mbështetësit në bazën e PD-s. Thirrja e protestës ditën kur në Tiranë vinë 27 kryeministrat më të fuqishëm të BE-s për Ballkanin Perëndimor dhe jo për Edi Ramën, ka krijuar një ftoje të hapur me Ilir Metajin, ikje me vrap të aleatëve të vegjël dhe një kokulje edhe tek shumica e deputetëve që e ndjekin. Një situatë e tillë e vakët dhe e zymt që përshkoi protestën e 12 nëntorit, ka kapluar edhe primaret, përveç Tiranës, ku edhe aty kanë plasur paranojat se cili nga tre kandidatët kryesorë do të jetë besnik, nëse zgjidhet kryetar bashkie. Procesi në për qytetet e tjera po katandiset me emrime. Baza tashme ka kuptuar se kriteri kryesor nuk është fitoria e bashkive, por besnikëria pa kushte ndaj aksionit të Sali Berishës, që nisi nga shpallja non grata prej SBA-s dhe Britania e Madhe më pas. Ka kuptuar gjithashtu se antarët e këshillave bashkiak, pra voton popullore, po ja fal në shumicë Ilir Metajt, ndërkohë që Edi Rama përveç të tjerave, ja ka arritur që paralelisht me hallet e tij, t'i jap opozitës Berisha Metaj tani për tani një dorë ndihmë në SPAK, kurse këta nga ana e tyre po tregojnë bujar, duke i dhënë alibi çdo ditë përpara shqiptarëve dhe ndërkombëtarëve, se përse e meriton të vazhdojë në pushtet, edhe pse i mbytur në korrupsion. Çorientimi dhe trokitja e Sali Berishës u pa edhe më qartë në seancën e dy kuvendeve Shqipëri-Kosovë në 27 nëntor. U shedi se sa ka vuajtur kurshit e Lulzim Bashën, që shkrije mes deputetve nga Kosova të të gjitha krave. Ka shumë kohë që i troket Albin Kurtit, e cyt kundër Amerikanve, por ku shedi se i është shtrënguar zemra kur e shite të bashkuar dhe të qeshur me Edi Ramën dhe gjithë deputetet e tjerë shqiptar, përveç rreth 10 ndjekësve besnik, në një formalitet fest, siç është ajo për ditën e flamurit. Por kulmi ishte kur u largua nga salla dhe askush nuk e ktheu kokën, asnjë vështrim lutës e madje, as habitor. Kanë kaluar plot 15 muaj që kurse nisi betejën për të zhbërë vendimin e Perëndimit, janë harxuar energji dhe financa të jashtëzakonshme, dhe përfundimi është një parti demokratike e përçar keqas, vetëm për fatin e tij. E gjithë retorika politike, vërtitet e vërtitet deri në banalitet, dhe sulmet e egra kundër ambasadorëve të SBA-s dhe Britanisë së Madhe, Lulzim Bashës, Enkelej Dalibejajt, dhe të gjithëve që nuk e duan më në përkëmb, i fut pastaj të gjithës kësaj një ambalazhim të demontueshëm lehtë me denoncime fantazmagorike për qeverisjen e Edi Ramës dhe çfarë mbetet në fund: konspiracion, përbetime, turfullime, hakërime, mallkime, njësoj si teksti i këngëtares Marcela Çipukaj, që për turp fitoi edhe këngën magjike. Ka qenë Jesse, Sara dhe Iva, që më thanë të palamet e tia, më thuaj si të shion tradhia, në ditë të këqija më ke lënduar, në funeral të dashnisë tem ti e i paftuar, kam qenë unë ajo që ke vrarë, me gjak ftohtë kriminel, do vi edhe unë në ferë, se keqes më del të të shosi digjesh, shkërmoj që si plerë, i meriton ti kretë këto. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.